Jemi rikthyer tashmë në studion. Në fakt ne do të vazhdojmë të flasim për situatën e COVID-19 dhe posaçërisht për vaksinat. Do të kemë në lidhje të drejtë për drejtë nga Milano në këto momente doktor Albert Troci nga Luigi Sacco. Përshëndetje doktor. Faleminderit që jeni në ABC. Përshëndetje deri Juli. Faleminderit për ftesën. Në Shqipëri mbrëmjen e sotme pritet të mbrin dozat e para të AstraZeneca-s. Ndërkohë ka një lloj paniku, sepse ne e dim fare mirë çfarë ka ndodhur me Danimarkën, e cila ka ndërprerë përdorimin e AstraZeneca-s. Në Mosgampohem ka patur raste të viktimave nga përdorimi i kësaj vaksine në Itali. Realisht çfarë ndodh me AstraZeneca-n? Efektivisht është krijuar pak panik, sepse ne kemi parë edhe në qendrat vaksinore ku shumë pacient kanë refuzuar që të trajtohen me AstraZeneca, por nuk ka vend për panik dhe për qenë skeptik. Mjafton që të flasim me dhënat. Në Angli janë vaksinuar 11 milion banor me AstraZeneca. Në Europë deri në këtë moment janë vaksinuar 5 milion banor. Nga këto të vaksinuar, në Angli ka patur 47 raste me trombozë, që është ajo që është problemi që po verifikohet në këto moment, kurse në Europë kanë qenë 30 raste të trombozë, që nuk dihet nëse janë të lidhur, a ka një lidhje ndërmjet ministrimit të vaksinës dhe ndodhjes këti fenomeni. Sepse po të marim nga në statistikore, në një numër kaq të madh personave, është e pritur që të ketë në mënyrë naturale e fenomene tromboze, po në mënyrë kautelative, si EMA, AIFA, që është Agjencia e Barnave Italiane, ka vendosur që këtë atë situash loto, atë njësi barnash të AstraZeneca-s, ta ndërpres momentalisht, duke vazhduar pjesën tjetër, më fjalë, për të parë, se efektivisht ka patur një problem në këtë loto, në këtë, si thua, numër vaksinash, një loto, që është një si thua, njësi vaksinash, e AstraZeneca është përbërë nga 1 milion doza. Nga këto 1 milion doza, 500.000 kanë arritur në Itali dhe tjerat në 17 vëndët tjera të Europës, të cilat e kanë ndërprerë këtë, pikërisht këtë për të bërë studime më të thelluara, për të parë se efektivisht ka apo jo lidhje ndërmjet vaksinimit me AstraZeneca apo jo. Unë është një vendim situash i fort, që ka marrë si EMA, si AIFA, por është një vendim që të rëgon që sistemi i survejimit dhe sistemi i kontrolit është aktiv dhe është shumë i fuqishëm. Nuk ka një ilaç tjetër që është më i survejuar se sa vaksina në këto moment ose më përpara. Kështu që duhet të jemi të sigurt, duhet të jemi të qetë që të vazhdohet procesi i vaksinimit, se është e vetmja mënyrë që ne kemi tani më që për të dalë nga kjo situatë. Siç e dini, për shembull, vende ku po merret frym ajo jeta normale, siç është Izraeli ose në disa vende, për shembull në Amerikë, kanë hequr atë nevojën e maskës në qëllim. E kuptoj. Ndërkohë, doktor, AstraZeneca prodhohet ndryshe, ka teknologji krejt ndryshe nga vaksina e Pfizerit apo edhe ajo e Modernës. AstraZeneca funksionon për grup mosha të caktuar edhe në një përqindje të caktuar si pas studimeve më të fundit tashmë. Ka të bëjë teknologjia e përdorur në këto pasoja që janë parë deri tani, për shembull, ose përdorimi është marrë diçka, unë nuk e di në mënyrë shkencore se çfarë është marrë saktësisht, është marrë diçka nga majmuni apo jo, për prodhimin e kësaj vaksine. Mund ta sqaroni pak ku qëndron diferenca nga AstraZeneca tek vaksinat e tjera? AstraZeneca në një farë mënyrë është një vaksin më klasike, një vaksin që ne e kemi njohur edhe për parë, është vaksina që përdoret edhe për gripin sezonale të tjera. Kurse Pfizer dhe Moderna ka një teknologi të re. Shumë AstraZeneca përdor një virus që jep të ftohtë të gripin të shimpanzet, i cili adenovirusi, që është 26, i cili është i zbutur nga ana biologjike dhe brenda këtij virusi është futur ajo pjesa e materialit gjenetik
të marrë nga SARS-CoV-2-shi, që një i nevojit të sistemit imunitarë tonë, që ta njënë, më këtë timin që prodhonë këto pjesën spike, që është e njëjtë me SARS-CoV-2, dhe sistemi jo imunitarë ndërtonë një përgjigje imunitare, që është ajo që do në nevojitet kur ne kemi patë, do të kemi, o mund të kemi, në të ardhmen një infekcion ose kontakt me SARS-CoV-2-shin. Kurse si që dimi, Pfizer dhe Moderna, është teknologjia më e fundit që kemi nga anë e vaksinave, është merë vetëm ajo pjesa e kodit genetik që shërben për të prodhuar spike dhe futët në një zarf me lipide, e cila hollohet me disa, hollohet në mënyrë kimike dhe injektohet në trupin e njeriu, pas e qelizat tona e përvetësojnë dhe shkojnë direkt, ky material genetik shkon direkt që quhet RNA, shkon direkt në përprodhimin e proteinës të ribozomet, e cila kjo protein pastaj shfaqet jashtë në qelizat tona dhe në këtë mënyrë sistemi imunitar vjen në kontakt. Unë mund të them që deri tani, për shembull Pfizer-i në Britani, po t'i krahasojmë në Britani, janë kryer 11 milion nga vaksinim, 11 milion janë AstraZeneca, ka patur, si që thamë më përpara, ka patur 30 raste, 25 raste me trombozë, kurse Pfizer i ka patur 27 raste, po këto nuk do të thonë që janë raste të ndodhura nga vaksinimi, nuk ka një lidhje të drejtë për drejtë e provuar, sepse së mund të ndodhin naturalisht. Për shembull, mund të ketë shumë, ne në Itali kemi patur tre fatalitete në Sicili dhe një fatalitet në Kampania. Këto fatalitetet që kanë ndodhur në të njëjtën zonë dhe të njëjtën harë kohor, për shembull njëri nga këto dy persona, dy kanë vdekur, kanë humbur jetën për aritmi dhe infarkt kardiak, kurse njëri kanë pasur një atë që quhet tromboz ose mpikse të gjakut që ka çuar në një tromboemboli pulmonare. Ka ndodhur në një harë kohor të ndryshëm, njëri brenda 48 orëve, një tjetër ka ndodhur mbas 10 ditëve. Po sipas autopsisë, sipas vëzhgimit të mjekëve, mund të jetë drejt për së drejti pasojë e vaksinës apo mund të ketë probleme të tjera dhe është një rastësi që ka ndodhur më herë pasi kanë marrë vaksinën. Eksakt. Atëherë, në dy raste, për shembull, ajo në Kampania ishte një problem i një iskemi që quhet intestinale të zorrës, që nuk ka lidhje fare me vaksinën, kështu që pacienti ka patur një sëmundje tjetër. Edhe në një rast, njëri nga tre rastet në Sicili është bërë autopsia në kohë rekord dhe nuk i kanë dhënë faktin e vdekjes, nuk ja kanë atribuar vaksinimit, po ka patur një sëmundje tjetër. Kështu që ne duhet shikojmë me kujdes këto dhëna dhe mos të panikohemi, mos të japim teren skeptikve, teren novakësve, sepse si që dijmë vaksina është vetë në mënyrë që ne kemi përdalur nga kjo situatë. Dhënat duhet shikohen, sepse si që thash, është shumë rëndësishme që ne të shikojmë të fazën që quhet faza e 4, faza post klinike, ku ka një surveillance aktive të asaj që farë ndodhë në real life, në jetën e vërtetë, dhe kjo po ndodhë, që mekanizmi funksionon, duhet jemi qëtë nga kjo anë. E qartë, doktor, sa i takon efikasitetit të AstraZeneca-s? Sepse nga qëfarë suet dheri tanit, pakten për variantet e rejat koronavirusit që janë në qarkullim, duke se AstraZeneca si pas studimeve më të fundit, realizon mbrojtje të mirë kundër variantit britanik, ofron mbrojtje minimale kundër infekcionit deri në mbrojtje të moderuar kundër variantit Afrikës së Jugut, flitet për 22% mbrojtje, që shumë pak praktikisht, dhe që nuk dihet për variantin brazilian se sa mbrojtje mund të ketë AstraZeneca. Janë të konfirmuar këto? Dhe çfarë vlerë ka të marrësh një vaksinë që kundrejt një varianti afrikan, për shumë të mbron vetëm 22%? Atëre, si që dini, Afrika e Jugut e ka ndaluar përdorimin e vaksinës të AstraZeneca-s, jo për motive, si thua sigur, jo për motive, sepse u pasi kur kishë një aktivitet, një efikasitet më të ullët se sa vaksinat e tjera kundrejt variantit Afrikës e Jugut. Por kjo, si do që tjetë, në numrat situasht në gjëndjen klinike të rënd, në shtrimin në spital dhe në fatalitetin, si do që tjetë të mbron.
ka një mbrojtje. Nuk është ajo mbrojtje siç është Pfizer që ka 93-94% ose Moderna kundrejt variantit original, por sidoqoftë jep në mbrojtje në smundjen e rënd, në humbjen e jetës dhe në shtrimin në spital. Nuk jep atë mbrojtje në smundjen e lehtë, në ato që kalojnë me. Po? Po doktor, më dëgjoni? Kemi ndërprerje të një bllokim të sinjalit. Po doktor. Mos harrojmë për shkak se efikasiteti, më dëgjoni? Mos harrojmë se efikasiteti për shembull i vaksinës gripit është 50%. Kështu që është një efikasitet shumë i ulët, por bëhet me miliona doza në mbar botën, sepse sidoqoftë si që të jetë mbron në një farë mënyrë dhe ul letalitetin dhe fatalitetin. Nuk mbron në mënyrë që po. Në ato që konsiderohen si kundërindikacionet ose efektet anësore apo efektet negative, thuhet nuk duhet ta marrin vaksinën persona të cilët kanë reflektuar, kanë histori alergjish të rënda nga përbërësit e kësaj vaksine. Tani, për Shqipërinë flasim gjithmonë, se nuk e di, ndoshta në Itali njerëzit e kanë më të saktë se nga çfarë kanë alergji. Ne në Shqipëri çfarë duhet bëjmë? Ne nuk e dim çfarë përbërësish ka një vaksinë. Ne nuk e dim nëse ndonjë nga këta përbërës na jep apo jo alergji. Dhe mënyra e komunikimit ndonjëherë edhe nuk të pyesin fare nëse ke alergji nga diçka. Besoj se në këtë fazë mjekët që bëjnë anamnezën e pacientit në momentin që do kryej vaksinimin, duhet të jenë shumë skrupuloz duke kërkuar dhënat dhe historinë klinike të pacientit. Edhe në qoftë se pacientët, për shembull, kanë histori alergjie nga çdo lloj ilaçi tjetër, sepse një person mund të jetë polialergjik, jo vetëm nga vaksina, por nga çdo gjë që ekziston në natyrë, atëherë është problemi i sistemit imunitar të një personi, sepse ne nuk kemi të bërë me stam gjithë, jemi në fika të ndryshme. Edhe këto pacientë mund të kryen vaksinën duke parë me shumë kujdes riskun dhe të mira që mund të marrë nga vaksina, dhe në disa raste kur pacientët është polialergjik, bëhet në atë që quhet ambient i mbrojtur, mund të bëhet një premedikacion i pacientit, të kuptim që trajtohet për shembull me antihistaminik ose me ilaçe që ulin pak imunitetin në momentin që ti bën inokulën e vaksinës, dhe shikohet me shumë kujdes në një ambient të mbrojtur ku ka rianimator e kështu me radhë, nëse ti ke një histori të sigurt të alergjie. Atëherë, çdo qytetar që do të shkojë të marrë vaksinën, duhet të ketë parasysh se e pyesin apo nuk e pyesin, duhet ta deklarojë që ai është alergjik nga diçka, nga një medikament, nga diçka tjetër, duhet ta bëj këtë lloj deklarate. Duhet jeti kujdesshëm për këtë. Eksakt, ka pacient për shembull që kanë alergji ato që quhen krostaci, që janë për shembull karkalecat ose frutat e detit. Po. Ato për shembull kanë shumë shpesh kanë një cross-link me disa antibiotikë ose me disa ilaçe të tjera. Dhe këto do të thotë që janë pacientë të ekspozuar që mund të kenë për shembull probleme me disa ingredient vaksine, sepse vaksina vehikulohet, ai materiali biologjik nëse mund të rrinë në ajër, ka një ato ingredientet që shërbejnë për të stabilizuar dhe për të mbajtur të pa trazuar vaksinën deri në momentin ku të futen në kontakt me qelizat tona. Që këto është diçka normale që do të bëjë çdo mjek që bën vaksinën dhe personeli shëndetësor, edhe vetë, si thua, qytetarët do të jenë shumë të hapur dhe të drejtë për drejtë me mjekun që t'i tregojnë çdo gjë. Nëse ka një rrezik, ka edhe teste që bëhen, teste e prova alergjie para se të bësh vaksinën. Nëse ti, për shembull, ke një pacient polialergjik, mund të bësh ato testet sia me anë të analizave të gjakut, sia ato testet që bëjnë në kutane o në lëkurë për të parë çfarë lloj alergjie mund të kesh. Në rrethet shkencore dhe në rrethet e mjekëve, çfarë thuhet doktor, cila është vaksina më e sigurt? Mbetet Pfizer i vaksina më e sigurt apo të gjitha vaksinat kanë vlerën e tyre dhe nuk duhet spekuluar në këtë drejtim? Atëherë, unë mund të them, këtu mund të them që vaksina. Se do vit dita që do duam të zgjedhim, ndaj u pyes. Atëherë, kjo është pak e vështirë, sepse është vërtet se që të bësh vaksinën nuk është sikur të shkosh blesh një palë kputës, nuk është se mund të zgjedhësh në këtë moment, sepse në këtë moment mund të marrësh atë që të ofrohet, sepse ka një karencë vaksinash. Por të gjitha vaksinat të cilat janë aprovuar kanë kaluar një rrjedh dhe
pika shumë të forte rigjide për të aprovuar. Kështu që në për sigurinë e tyre nuk kemi problem, sepse janë aprovuar duke kaluar shumë e shumë etapa dhe shumë e shumë pika të cilat duhet t'i përmbushin për të kaluar testin e sigurisë. Gjatë testeve klinike, ju si që mbani mend, kur për shembull vjetë gjatë provës së tretë AstraZeneca-s, vetëm për një rast i cili pati një inflamacion të shtyllës kurrizore, u ndërpre trajli klinik. Vetëm për një rast. Kur u pa se ky rast nuk kishte asnjë farë lloj lidhje me vaksinimin, atëherë u rimor prapë testimi. Do të thotë që kanë kaluar faza shumë pastaj përveç së kësaj, ne kemi atë që është jeta e vërtet. Kemi 16 milion banor në Europë që janë vaksinuar me AstraZeneca. Do të thotë që efektet anësore që kemi patur janë shumë të ulta dhe në krahasim me ilaçe të tjera që ne marrim përditë janë indiferent, janë me vërtet. Kjo sa i takon AstraZeneca, ndërkohë që është autorizuar Johnson & Johnson nga Europa për përdorim tashmë, por çfarë certifikohet nga Europa apo nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës nuk vjen shumë në diskutim. Vjen në diskutim çfarë certifikohet në Kinë dhe çfarë certifikohet në Rusi. Dhe di që Sputnik Rus do të filloj të prodhohet në Itali, apo jo? Sa të gatshëm janë italianët të marrin Sputnikun? Dhe preferohet gjithmonë prodhimi, pra merret patenta dhe prodhohet në Europë, apo mund të merret edhe prodhim direkt nga Rusia? Atëre, është e vërtet, por nuk është diçka, si thua, që ka pat një akord ndërmjet një shoqërie private për t'i dhënë mundësinë që të prodhoj Sputnik 5 në territorin italian. Për momentin nga ana, si thua, e zyrtare, po janë hapur dyert për të parë se mund të ketë mundësi apo jo, po në këtë moment nuk ka akoma nga ana zyrtare një prosë, një overture, një hapje për pranimin. Janë duke u shqyrtuar dhënat, si nga AIFA, si nga EMA, dhe ajo që është pasqyruar dhe në media është thjesht një akord ndërmjet strukturave private për prodhimin e vaksinës në territorin italian. Si që dini, për shembull, San Marino, që është një shtet i vogël brenda Italisë, po përdor Sputnik 5. Kështu ka filluar duke bërë, janë qytetarë evropianë që po përdorin Sputnik 5. Ka shumë vende tjera evropiane, si që është Hungaria, Çekia, e vendet këtu me radhë që janë pak më nga bloku i lindit që po përdorin Sputnik 5 pa problem. Kështu që nuk shikoj. Evropa besoj që do të kërkoj më shumë kontrole dhe e gjëja tjetër që mund të kërkoj, është ajo që thatë, që ta prodhoj vetë vaksinën duke marrë dhënat e patentën e Sputnik 5. E qartë. Doktor, duke lënë më janë pjesën e vaksinave, se ka shumë për të diskutuar dhe sa ko nuk është mbyllur gjithçka, qoftë për studimet, qoftë për efikasitetin, nuk mund të themi asgjë 100% të sakt, sikurse asgjë 100% të sakt nuk mund të thuhet për këtë koronavirus. Deri më tani të paktën. Mbrëmë në është konfirmuar, dhjem sak në është konfirmuar në Shqipëri se qarkullon varianti britanik i COVID-19. Nuk është se kishim dyshime, sepse u pa qartë nga rritja e shifrave, por dyshime të forta që kemi janë realisht në klinikën apo së mund shmërin, për që në me kuptushme që shkakton ky variant i ri. Është tënë që në fillim është më infektues, por nuk është më i rrezikshëm se sa varianti fillestar i COVID-19. Në fakt, si në Britaninë e Madhe, ne pam jo vetëm rritje të rasteve, por edhe rritje të shtrimeve në spitale, edhe në Shqipëri ne pam po të njëjtën gjë. Përveç rritjes së rasteve, rritje të shtrimeve në spitale, rritje të fatalitetit. Atëherë, duhet besojmë realisht se variantet e reja të këtij koronavirusi janë më infektues, por jo më të rrezikshëm, apo duhet ta marrim të mirëqenë që realisht po, janë më të rrezikshëm? Për sa i përket variantit britanik, është e vërtet ajo që është më infektues, sepse po të marrim atë numrin që quhet R0 dhe në kuptimin që po ta lëmë të lirë virusin, në krahasim me koronavirusin fillestar që ishte 2 deri në 2.5, ky ka 3 deri në 3.5, do të thotë që një pacient, një infektuar mund të infektojë deri në 4 persona dhe kjo bën një ndryshim themelor në rritjen eksponenciale të numrave të rasteve. Nga ana i fataliteteve, është
nuk është pa një rritje që ka një nga ana statistikore një signifikativitet, por rritja e numreve në mënyrë të shpejtë çon edhe në rritjen dhe në mos marrjen e një shërbimi të saktë dhe në rritjen e fatalitetet si end point, si pik e fundit. Kështu që ajo që është jep më shumë frikë janë variantet P1, që është varianti brazilian dhe varianti Afrikës Jugut, siç e pat për shumë në këtë moment në Brazil po ndodhë një katastrofe vërtet, që mund tjetë një katastrofe dhe për botën, sepse virusi dhe po rritet me shifrat të meshme, në krahasim me përpara, edhepse Brazili ka qenë një vend që përherë ka patur rastet të shumë të larta, në këtë moment po përjeton edhe një tragedi. Unë e di për shumë që kam lexuar për shumë që vendi Malizi që është afër Shqipërisë është në moment tragjik. Do të thotë që varianti aty po navigon në mënyrë të lirë. Kjo është varianti që për shembull në Itali nuk mund ta quajmë më variant sepse është më shumë se në 70% të popullsisë, kështu që është ai dominues. Është mbizotruesi në këtë moment. Dhe për këtë që ne jemi në luftë me kohën me vaksinimin dhe këto ndalesa që marrim nga këto informacione dhe këto batute dhe arrestu që quen të ndaljes së vaksinimit është diçka që duhet të evitojmë në të ardhmen. E qartë. Doktor, a ka rastet të reinfektimeve në Itali? Dhe kur themi reinfektim, flasim në gjëndje të njëjtë me të parin, flasim në gjëndje më të rënduar, flasim në gjëndje të pandjeshme, pra të lehtë, dhe janë të konfirmuara? Të mund të konfirmuar hera parë, konfirmuar hera dytë? Kemi patur reinfektime, duhet të kuptojnë zë të thot me reinfektime. Reinfektime do të thot që ti ke patur një test pozitiv pas e shëruar dhe ke marrë një test tjetër bas disa kohë që është prapë me PCR që është po pozitiv. Më e saktë do të ishte si që është bërë në studim që u bërë në Manaus në Brazil, ku janë marrë dhe mosat dhe nga ena e sekuencimit genetikë është parë se kanë qenë dy koronavirus të ndryshëm. Ne kemi patur raste klinike të reinfektimit. Ta sjarën pak, doktor, të lutem këto, kur ka dal nga mosat se kanë qenë dy koronavirus të ndryshëm, flasim të ndryshëm në kuptimin e mutacionit, apo dy koronavirus krejt ndryshëm? Jo, koronavirus në kuptimin e mutacionit. Ajo që u pa që është parë dhe është deklaruar tashmë është e studimi i Manaus që pati më shumë se 70% e popullsisë në fillimin e pandemisë u infektua me koronavirus. Dhe besoj se kjo zonë do ishte një zonë e mbrojtur. Por kur erdhi varianti i ri, ndodhi prapë një tragjedi kur prapë 70% e pacientëve e banorëve u infektuan dhe u pa mostrat e pacientëve përpara u sekuencua nga në genetike tamponi këtyre pacientëve që janë infektuar para disa muajve dhe u panë që nga sekuencimi genetike ishin dy variantet të ndryshme. Do të thotë që një variant, a i braziliani që është njifet me siglën P1, kishte mundësin që të reinfektonte. Dhe kjo është ajo frika që kemi që ka bota, pra ndaj duhet të evitojmë që t'i lem kohë dhe të rren virusit, sepse virusit është shumë me shpetë sa ne, se procesi që bëjmë ne të vaksinimit të mdaljes të pandemis. A është Izraeli rasti studimor, le temi në këtë drejtim, për të parë realisht se sa do të mbaj imuniteti i vaksinës dhe se sa funksionale në afat gjatë do t'jetë? Po, Izraeli është... Apo është e përcaktuar dhjetë se sa mund të mbaj? Ne tani do të të shikojmë, koha do të në e tërgoj, sepse Izraeli tashmë, si që dim, ka që dje që ka liruar masat, ka patur edhe një hapje edhe nga ana e aeroporteve, dhe do të shikojmë se si do të evoluoj situata në Izrael. Kemi një eksperiment social për masë me shifra atë jashtë zakonshme në Izrael që do të në tërgoj dhe do të jetë situash një farë për ne për të parë se si duhet silemi dhe a mu duhet të ndryshojmë a do të kemi pas a do të kemi nevoj që të marim një dozë që quatë rikjamo apo do të bëjmë dozën njerë një vit në qofë se përshëmë koronavirusi do të transformohet si një grip stinor sezonal sezonal si së është gripi normal
Këto do ta shikojmë në të ardhmen, por e vetma mënyrë është duke vaksinuar, duke munduar që të humbim sa më pak jetë në këto moment. Doktor, falenderoj. Faleminderit shumë atëherë që ishe në ABC. Faleminderit që na përgjigjeni sa herë që ju kërkoj mendim. Faleminderit. Ishte doktor Albert Troci nga Spitali Luigi Sacco në Milano. Kjo sa i takon situatës COVID-19, të rejave më të fundit, por edhe përdorimit të vaksinave dhe sigurisë njërës për e tyre. AstraZeneca, e cila më brinë sot në vendin ton, nesër do të filloj aplikimi tek mësuesit, por që në disa vendet të botës është ndërprer aplikimi saj, në Itali ka patur të paktën 3 rastje të humbjes së jetëve.